Okej, dhe kum nuk ka po shmrejna, po i kam flok katastrofë. Qa e bësht është? A që në kom? Qyre, qëtë video përbaj se unë e kom pas problem, edhe më ka pas ndodh një 3-4 herë, mas por nuk e kom ditë pse o të ndodh, edhe i dyta, kur e kuptova pse o të ndodh, së një gjoj që asë zgjidhjen. Për çka e kam fjollën? Fjollën e kam për ingjizim që bëhet në iPhone zakonisht. Për Android ju jeni në rregull, ju mëni me bëvish like videon edhe me dal, edhe subscribe në harroni. Që njëni e ka emrin Hevc, që i bjen High Efficiency Video Coding, edhe i dyti është Most Compatible, që i bjen me ingjizu H.264. Dallimi mes Hevc edhe MP4 është që Hevc përdor ma pak megabajt, domethënë kur të ruhet video, se sa MP4. Për që ta iPhone-at e kam bo që me ingjizu sa ma shumë video edhe me pas hapësirë. Tash by default ose vet, iPhone-at e kanë caktuar qëtë kodekin e parë Hevc. Po problemi është që me qëtë kodek Premiera nuk punon mirë. Bile ka njëherë edhe në kompjuter nuk mundesh me qelë fajlën hiq, edhe të vyrë me downloadu një program që i qelë qëta fajlat që janë Hevc. Edhe të shkoj nerva se për një video shumë shkurt që nashtë të ke bon iPhone për shpejt, ka morë ko, së ne ke qelë, Premiera ta ka vanu ta një video, të ka editu shumë keq, ka njëherë e ban skip, ka njëherë nuk e ban load hiq. Nëse dënë me rujt vetin për videot e ardhshme, qel iPhone-in, hinte settingsi, shko te kamera, edhe hinte format, edhe bën e dytën, most compatible. Se dhe me thonë formati ndryshon prej qasoj Hevc në H.264, që me H.264 Premiera dhe shumë editor tjerë nuk kam problem, se gati kreti ngjizojnë qatë format. Edhe bënja like videos poshtë. Po tash për tyje që e ke bo më këtë gabim edhe i ki videot janë të qitë problem, kena me i bo Convert. Për me i bo Convert është shumë thjesht, duheni me shku të një website, që e ka emrin qështu, që tu mëni me gjithë shumë programe që janë me pagese krejt, po që tu i kini shumicën folë. Se nuk po guzoj me folë anglisht me terma kështu që përdoren për qësi programe, se mënë që ke video me shku down. Shkoni të search edhe shkruni free make, ok, edhe e downloadoni qëta. Kjo do me thonë është full programe. Po mos e bani update asë njëherë se nuk është mirë me bo update, se mënët me jau qitë prej full licensës, mënët me jau qitë kështu normal, veç 7 dhe që është. Edhe i dyta është që unë i marrë krejt programit prej qëtushit, halo asë njerë nuk më pos problem. Ka njerës që nuk dojnë me morë qëse programe me piraterum. Pe logaritëm që e ke marë, edhe jem në regull. Mas e ke marë videon, shkojmë të starti edhe shkrujmë converter. Edhe tash e kena videon qëto, që i ka 59 MB, edhe e kopim me bojmë drag and drop të vene. Që ku ta qëtë këtu formatin që i ka Hevc, edhe është për momentin 4K. Një sen që së më pëlqejke ishtë që s'po më ishe me bo convert pi 4K në 4K, po veç në 1080. Po të ke fundit nëse ki punën për me pështu qatë file, edhe full HD të krymë punë sa dush. Kena shumë mundësi me bo export, mujna me bo to AVI, to MP4 edhe to MPEG. Prej shtu në 3 javë, MPEG e ka filin pak matë malë, që e ka dikon 92 MB, dërsa MP4 edhe AVI e kanë filin 16 MB, masit bëhet export. Kështu që cilën du shtimin është me zgjedh, MPEG e kësha zgjedh veç që ka ma shumë megabajt, edhe për kompresim është ma mirë. Po më nështë edhe MP4 pa problem. Na mëjna me bon të dyat, mas por ishkuna në MP4, edhe e bojmë qëtu në desktop, save, convert. Tash jem në regull, u bo convert prej move to MP4. I njëti sen është me bo edhe të MPEG, edhe convert. Masane, me qëtë file në Premiere nuk kime pas problem as edhe një të roheq. Veç e ban play edhe ko me hec video pa pik probleme, masane më nëshme qëfar dush efekte. Qysh pe vrejni që, kur ke file Hevc, pe vrejni që audio sështë të ma ledzu. Kështu ban audio, amo për momentin nuk mi qëtë këtë waveform. Të më thonë problemi parë që veç e hasa me Hevc. Që kjo konë këtë problemi të këtë video. Nëse të ka pëlqy që këtë video bane like, nëse dënë halo ma shumë tutoriala për qësisëne, bëni subscribe edhe na shihemi në video në ardhshme. Peace out.